Tragedi, i kërkoj të punonte djali vret nënën e ti. Dyshohet se një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pasi një 20 vjeçar ka vrarë nënën e ti. Kjo e fundit i kishte kërkuar të gjente një punë, si dhe të mbante pastër dhomën dhe mjediset e shtëpisë të tyre. Sipas mediave të huaja, 20 vjeçari Conner Cobold e ka mbytur nënën e ti pasi e kishte nxjerrë nga shtëpia. Sipas dokumentave mjekësore të marra nga spitali, 20 vjeçari nuk pranoi krimin e tmerrshëm. Nëna e 20 vjeçarit u dërgua me urgjencë në spital me shenja në qafë dhe dëmtim të dyshuar të trurit, por fatkeqësisht ditë më vonë ajo humbi jetën. Raportohet se njeriu amerikan kishte pasur edhe më parë probleme psikologjike.